Ai luajti në ring për gati 6 vite, duke përfaqësuar qytetin e tij Durrësin në evente kombëtare, por gjatë karrierës së tij ai përfaqësoi Shqipërinë edhe në arenën ndërkombëtare. Selim Bardheti, mjeshtër i sportit, qytetari i Durrësit, ju deshën vetëm pak vite ushtrimi në boks për të mbajtur mend gjatë nga moshatarët e tij, por dhe më të rinjtë e apasionuar pas këtij sporti. Ai luajti në ring, por dha edhe kontributin e tij për përgatitjen e sportistëve të rinj në sportin e boksit. Bardheti ka ndëruar jetë ditën e sotme në moshën 78 vjeçare pas disa sëmundjesh me të cilat po përballej vitet e fundit. Selim Bardheti lindi më 1 mars të vitit 1942 në qytetin e Durrësit. Ka qenë me sportin e boksit nga viti 1957 deri në vitin 1963. Gjatë karrierës së tij sportive, Bardheti ka zhvilluar 4 ndeshje ndërkombëtare me ekipin përfaqësues të vendit dhe në vitin 1962 merr titullin mjeshtër sporti. Në vitin 1995 i është akorduar titulli mjeshtër i merituar i sportit dhe më pas nderi i sportit shqiptar. Me fanelen e klubit të UTA të Durrësit, Bardheti do të mbahet mend gjatë për një paraqitje sportive mjaft të lartë, që fal talentit të tij arriti të përfaqësojë qytetin dhe vendin në disa evente të rëndësishme. Sot familjarët e tij humbën njeriu në tyre më të dashur. Sporti i boksit humbi një nga përfaqësuesit më të mirë dhe dashamirësit e boksit humbën një nga sportistët më të talentuar. Në një kronik të përgatitur nga televizioni Adrianet, Bardheti rrëfeu disa nga përjetimet e tij personale gjatë udhëtimeve si sportist, si përfaqësues i Shqipërisë në evente ndërkombëtare, me të cilat vendi ynë kishte marrëdhënie ato vite izolimi si shtet komunist. Boksieri dursak Selim Bardheti ka një biografi të pasur në sportin e boksit, por krahas rezultateve në ring, ai ka ruajtur me kujdes sa si fotografish, që janë foto vajzash të Europës lindore në fillim të viteve 60 të shekullit kaluar. Në kujtesën e tij, se duke bazuar në arkivin që ka, ai flet se ka pasur relacione dashurie me rreth 15 vajza nga të ashtuqyrit vendet socialiste të lindjes. Ai kujton me nostalgji ata, duke filluar nga dashuria gjermane me studentën Zabina Moll. Zabina Moll ishte nga Zhverin, një qytet që është Zhverin. Kështë që ishte nga një qytet që është Gystrov. Dhe me të në Gystrov jetoshim sepse kishim një shkollë të shkëtore dhe ashën e pishe dhe bështë të vidje të e gjithë sporteve, atletika, noti, vëriboli, bërëzoli edhe boksera që bështë të vidje në këtë palestrat, në këtë kampë, që me të thotin. Dhe aty u njoftu me, duke në tjetë sportive, ne u njoftu me këta dhe ta të ndashoshin shumë. Nuk që vetë kjo, po shumë femna, si Dagmarese, Krishtë e Shush, një Shtupsi, Erke Vuzgramen, e shumë e shumë të tjetë, që u si maj me shumë emë, se të vole 50 vjetë. Rrëth këtyre lidhive, Bardheti risilë në kujtes detaje nga njohjet me vajzat Gjermane. Me Zena, me Zabina Moll u njoftu në një tramvaj. Po të ishim në gjiro, dhe kjo ishë një femë studente, kjo nuk ishë studente, por u njoftu gjatë të bobelit, një femën e bukur, një simpatike, edhe i fola, thash, në gjithë një qajt, shqip, qajtë më një se në të kohën e në kërkishëm, se ishim shqithetar në gjithë një. U kuptuam dhe i thash, kom një mërëmi dhe sonde, jam bokser. Thash, kemi qefë dhe shmarë një femën dhe me u shiru gjatë saj note të banketit të na, në kështë në fërura këto ekipi i sportit, boksit, në gjithë të qytetit Zverin. U njohë të me te dhe e prenoj kjo, kjo dhe shnarë shtatës, ne dhe shpiri, dhe bashkojme me shëgjeri dhe të shkëm me i pikë ku e kanë agonizuar këto këtë mbramje. 57, gjemon dhe kanë atë orarin edhe të fikse edhe 7, ishe dhe shve bukur, atë ishe unë me shëgjimi Ramiz Rekën, të të jangën, ishe në sharën, e shumë bukësirë të ishe me grubuduar. Ramiz Rekën e pak të femën dhe i tha, o, që pa femën bukur pa vjenë. Sa unë të gjithë themi, tha, mirë mbrëma. Edhe ashtu, unë duke, e pa që përfinë kjo, u këthira pak asë njazës në fjallë, me i krami shpadë, që a dëmjove, a dëmjove. Edhe edhe kjo, armisë rejtë dhe pare, tha, gëtë namin, tha. Kër më tha kjo, gëtë namin zërim, u me nje u këthira, dhe dhe është gëtë namin zërim. Aty të gjithë të sportistët, dhe ishte si dhe mësh, ishte të një Alika Strati, tha, Selim Bardheti, tha, në ahoj, tha, në dhjë, tha, të fitu dhe 100 pik. Bardheti ruan mja foto, por dhe kujton momentet kure e shmikpritur në baneset e këtyre vajzave që kishin rënë në dashuri me të. Shkojnë familje kësaj, ishte në ora 12 dhe natës, të kishe qesin, e shpi qesin ma parë dhonë mu,
që ishte në derës, unë hapo derën, ajo thotë hajde, unë kisha thënë me mëna. Ajo thotë hajde, o dhe shë nuk vi, qofte i gjumë së në të higi, së në 7 mjesën në të ishi për në Berlin, kjo hajde, sa hajde, o gjak pusët, mos e për shumë, që ishte baba, nana, vetë, sa hajde, në shpi, ka hajde, thotë kjo, kështë një vla, e kishte përnë dhe majnar, kjo, në Dresden, një port, i vogël i Dresdenit, i të Italisë, dhe në e të nate, edhe gjyshe dhe, ja dhe shumë nuk u marrë dhe me shqyjo, dhe të higi, se për dhe mishë, në e tëm, dhe se këdhe u sabahu. Selim Bardheti ka mbajtur për disa vite korespondens më disa për këtyre vajzave, por pas prishës mardhënjeve shtetërore me vend dhe kambit të linjës, edhe kjo korespondens është shuar gradualisht.